arti dhe publicistika shqiptare ka pësuar një humbje të madhe me ndarjen nga jeta të gazetarit, shkrimtarit dhe skenaristit të njohur Kiço Blushi. Ai u nda nga jeta në moshën 75 vjeçare mbrëmjen e së premtes. Kemi qenë bashkë student në fakultet dhe njihemi që atëherë, i njoh shkrimet e para poezitë e tij, që ishin krejt të veçanta në atë kohë, por edhe më vonë e kam përcjell gjithë krimtarin, edhe si shok, por edhe si i njeriu i letrave, dhe publicistika shqiptare ka humbur shumë me humbjen e Kiço Blushit. Është trishtim kur largohen njerëz kaq të mirë si Kiço Blushi, me të gjitha njerëj i kulturës edhe i artit, shkrimtar dhe skenarist i talentuar, njëkohësisht edhe njerëj social që i dhimbsej atë dheu dhe përpiqej që të vinte një tull më shumë për të mirën e Shqipërisë. Humbëm një mik shumë të mirë dhe një artist që e kalon gjurmën e tij, nuk e harrojmë dot Kiçon çfarëdo që të bëjmë. E kemi në bibliotekë, në libra, e kemi në filma, do ta shohim, do ta kujtojmë çdo ditë, por më vjen shumë keq ja humbëm. Ai është shkrimtar, protagonist i brezit të ndryshimit modernizues në letërsinë shqipe, prozator përfaqësues dhe skenarist me rol të shuar në historinë e kinemas shqiptare. Në total, ai ka shkruar 14 skenar filmash artistik dhe 2 skenar filmash dokumentar dhe vizatimor. Kiço Blushi ka qenë një ndër personalitetet me ndikim cilësor, qytetar dhe intelektual. Nga vitin 1991 deri në vitin 2001, ai ka qenë deputet i PS-s duke shërbyer me përkushtime për gjetësi publike në momente kyçe për fatet e vendit. Kiço Blushi ishte kryeredaktor i gazetës së njohur Koha Jonë e më pas antar i bordit drejtues të Radio Televizionit Shqiptar. Edhe pas dorëheqjes nga posti kryetari të Këshillit Drejtues të RTS-s, ai mbeti aktiv në politikë si antar i Këshillit Bashkiak të Tiranës. Kryeministri Rama shkroi në rrjetet sociale se Blushi dinte të qëndronte drejt edhe para erave të forta. Ish kryeministri Sali Berisha përshëndeti veprimtarinë e tij krijuese gjatë diktaturës komuniste, ndërsa kreu i kuvendit Gramoz Ruçi tha se Blushi është ndëruar në pasuri të jetës së brezave të shqiptarëve.